Tre ditë pasi aksidentoi për vdekje këngëtare 21 vjeçare Emi, gjykata e Tiranës ka vendosur të lërë në burg 47 vjeçarin nga Kosova me nështetësi suedeze Aziz Kelmendi. Dhënia e masës së sigurisë për veprën penale të vrasjes me dashje është zhvilluar me dyert të mbyllura në pjesën kur prokuroria e çështjes ka lexuar akuzën kundrejt autorit të dyshuar të vrasjes. Burime të besueshme pranë kësaj gjykate bën të ditur se në leximin e akuzave ndaj Kelmendit, organi i prokurorisë tha se në bazë të ekspertimeve mjeko-ligjore të kryera nga Instituti Mjekësisë Ligjore, ka rezultuar se në trupin e Elsina Hiderçajt janë gjetur shenja të dukshme dhune dhe të rrotës së makinës që i shkaktoi vdekjen. Ndërkohë një tjetër variant kriti ndryshëm atë të vrasjes me dashje, mësoi të jetë dhënë nga veti akuzuari i cili deklaroi në sallë. Kam pasur lidhje me Elsinën prej gati 2 vitesh dhe prej pak muajsh kishte krijuar një lidhje tjetër dhe pata vendosur të ndahesha me të. Këtë gjë ja kishte bërë të ditur. Nuk kam qenë asnjëherë i martuar, por kam 3 fëmijë nga lidhje të ndryshme që kam pasur. Erdhën në Tiranë për të takuar se më kërkoi të sjellë një kartë me numër kosovar. Atë natë kam pirë, por kam qenë i vetëdijshëm. Pasi dola nga lokali, erdhi në parking të merrte porosin që i pata sjell. Aty nisi të debatonte sërish me të dashurën time, sepse patën debatuar edhe në lokal. Xhami ishte gjysmë i hapur dhe kishte futur dorën brenda. Për të shmangur një tjetër konflikt, eca më shpejt me makinë dhe u largova. Kam parë që Emi ka nxjerr dorën dhe mendova se u largua. U largova që aty, çova të dashurën time në shtëpi dhe u ktheva në lokal që ta takoj. Aty më thanë që e kishin dërguar në spital se kishte përplasur kokën, kaq di. Pas deklarimeve të dy palëve, avokati i mbrojtës i Kelmendit vuri dhe garanci pasurore në çmim të gjykatës. Por pas disa minutash vendim, gjyqtarja e gatshme Regleta Panajoti vendosi lënien në burg pa afat deri në fillimin e gjykimit të Kelmendit në akuzën e vrasjes me dashje.